Mos Nuk është bigu skema Po pse ti çfarë po po ti? Ti çfarë po po ti? As edhe një skemë. As edhe një. Sa e pe vetën të rrezikuar? As edhe një. As edhe një. Po rri sa ta kam pa lëvizje. As edhe një. Po s'kam çfarë të bëj, si nominim. Një njeri që kam zhgënjy këtu, një që kam zhgënjy. Një. Bëj lobim. Një njeri që kam zhgënjy këtu. Ti më thuj një që s'e ke zhgënjy. Bëj lobim gjithë, gjithë, gjithë do t'i zhgënjej. Po, zhgënjej gjithë. Jam me publikun, s'jam me këta këtu. Jam me publikun, vazhdo bëj lobim me publikun. Në rregull, po, po. Gjithë. Pse çka kam ardhur këtu? Po, po. Me bo shoke? S'ka. Jo, jo. Ti ke ardhur me prish shoqëri. Po. Jo me bo shoke. Le prishën, çfarë të bëj? Po, po. S'kam çfarë. Në rregull. Se e hëngrëm, gili gili. Faleminderit. Gili gili e hëngrëm. Po le ta hajmë, po pse s'nxorët, ja ku isha. A va do nxjerrë publiku, s'është puna ime të nxjerrë. Publiku majti. Publiku do të nxjerrë. Jo vetëm që më majti. Publiku do të nxjerrë. Jo vetëm që më majti, po do të nxjerrë random, random. Me votimin e parë, random. Me votimin e parë, me votimin e parë kë doni të eliminoni. Kur të dush. Me votimin e parë kë doni të eliminoni do e shohim. Po kë doni të eliminoni ama, jo kë doni të mbani. A pse më mbajtën? Me kë doni të eliminoni? Me kë doni të eliminoni? Do e shofësh me kë doni të eliminoni. Po ai. E di vetë edhe vetë i trembesh. Po i Edhe vetë i trembesh. Je i vogël. Edhe vetë i trembesh. Me kë doni të eliminoni? Sot. Sot. Dole. Sot. Ike, u zhduke, avullove, fluturove. Hajde. S'ka, po s'e bëj unë. Rregullat e bigut. Kush i la ato? Ku po i koshin? Ato rraqet që ke që Ju e la. Bukën? A, këto gjëra. Ç'ishte histori më nga na nxore më vlla se na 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 myte më po shumë e fortë je më vlla. Këtë po i thoja këtij Kristit, i thash venat e mia rrjedh hekur. Kupton? Me atë histori që tregoi kjo plak. Nuk e di. Shife, qa tu men, qa, qa i tu trillu, qa tu trillu, o mirë. Ja, është i qetë, s'ka lidhje me ty. Jo, jo. S'ka lidhje. Në televizor, që që ndodh. Ka thënë, mos i rri afër Kristit se ti infekton, ka thënë. I ke dy një lloj. Je të infektuar, po, ky është më i mirë. Ky djathtas është më i mirë. Kush? Ky djathtas. Po ku po si është fotografi? Nuk vjen turp nga vetja? Zoti Maçit. Po turp më nuk të vjen. Po nuk vjen turp më? Po s'ke turp. Po ti s'ke turp më. Po ti s'ke turp si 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 e shpëton këtë më burr. Po ke marrë ty njerëz aty Stenaldën që shpëtu këtë gocën që tregoi gjithë atë histori. Pse të shpëtove ti? Po një do shpëtoj, mos e shpëtoj 10. Edhe unë një do shpëtoj. Po këtë shpëton. Këtë shpëton. Po siç ke ndarë ti gjëra me Selinin, kam ndarë dhe unë gjëra me këtë. Mirë këtu. Këtu ke ndarë me los. S'po tregojmë hipokrit. Këtu ke ndarë me los. Ja, ja. Ja. Tregojmë dot hipokrit. Je me këtë je hipokriti. E tani, ka njerëz më të fortë këtu, edhe më të mirë. Ç'merresh ti me çfarë merresh ti me Anxhelën? Me Anxhelën që bëhet je këtu, je këtu, je atje, je aty. Por ty në lojë të kam majt unë, s'ka majt Anxhelën. Na merr ke Anxhelën ti. Mu në lojë më kanë mbajtur këto vllai. E, se s'ke faj ti po. Këto. Pa, pa, ato Jo, kam. jo, se që Këtë ta kesh pak.